unë besoj fuqishëm se nuk do ndodhë asgjë me këta emra të publikuar me familjarët e tyre, për shkak se tashmë në Kosovë veprojnë organet e sigurisë mjaftueshëm për ta zbatuar ligjin dhe për çdo kanus eventuale, të gjitha e dinë që mund të pret arrestimi dhe gjykimi edhe në Republikën e Kosovës. Disa prej emrave zotrimusa, po i lexoj Emin Emini, Bush Hamza, Hyzre, Hajrizi, Shaban Hoti, Hasan Hoxha, Safet Hysenaj, Bashkim Rashiti, Hetem Regjaj, Lutfi Gjimshiti e Shqyqyri Zymeri, i kemi edhe në transmetim në dalje për publikun, është pjesa e akt akuzës të rastit të Fatmir Limajt, Haredin Balës e Isak Musliut, pra janë viktimat e njëta që kanë qenë në rastin e Haredin Balës të dënuar me 13 vjetë burg nga gjykata ndërkombëtare. Si është mundshme, a është e lejueshme që viktimat e njëta të përdoren të jenë edhe në një rast të ri? Kjo tregon që ky rast nuk është hetuar në mënyrë meritore, sepse nuk mund të përdoren të njëjtat viktimat, të njëjtat prova që janë shterë në një proces gjyqësor edhe ndaj personave të tjerë. Dhe fakti që ishkret e ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk akuzohen drejt për drejt se kanë vrarë ndonjë person, por në bazë të hierarkisë që pretendohet që kanë pasur në ushtrisë shqiptare të Kosovës, tregon se prokuroria në mungesë të provave përpiqet që përmes botimeve, përmes publikimeve të provave të caktuara, apo të në rastin konkret të viktimave, njëjtë që ka ndodhur me rrjedhjen e informacioneve, të krijojë një opinion se kënd se ka punuar mirë dhe drejt. Përkundrazi, kjo vërteton se kjo akt akuzë bazohet në prova që janë përdorur në proces tjetër penal dhe që nuk mund të përdorur në një proces të ri penal, ndërkaq po të gjinden vrasit të vërtet të viktimave mund të inicohet rasti, por jo të merret si në këtë rast të shkretë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, apo në rastin e mëparshëm që kanë qenë duke u gjykuar zoti Limaj dhe zoti Haradinaj. Në këtë rast kemi dy aktgjykime që janë liruosa dhe që në të dyja në dispozitivat e dy aktgjykimeve thuhet shumë qartë se ushtria shqiptare e Kosovës nuk ka pas strukturë hierarkike, komandosa ashtu siç pretendon tash prokurori special se ende gjykata nuk e ka thënë fjalën e vet. Gjithashtu është edhe një aktgjykim e Milutinovićit, të shkretore presidentit të Serbisë gjatë luftës, ku thuhet se përderisa pala serbe ka bërë krime të luftës, duke zhvendosur popullatën në mënyrë masive, popullatën shqiptare, njëjta gjë nuk ka ndodhur me ushtrinë shqiptare të Kosovës, sepse ata nuk kanë zhvendosur popullatën serbe gjatë luftës. Dhe gjitha këto aktgjykime në gjykata ndërkombëtare ku trajtohen krimet e luftës merren si praktika gjyqësore, sepse në gjykata ku trajtohen krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit, merren parasysh, sepse dallon sistemi është një konglomerat me sistemin anglosakson dhe sistemin kontinental. Ndërkësh të ne praktika gjyqësore nuk zbatohet, por vetëm ka ndikim jo formal, jo ligjor. Po, a i bje që tash me përsëritjen e viktimave, gjykata, në këtë rast prokuroria, gjykata speciale, po e përsërit rastin e Balajt e Fatmir Limajt, por vetëm me të akuzuar të ri? Sepse derisa viktimat e njëta. Po, për këtë pjesën. Po, sa i përket viktimave të njëta, prokurori special është ka bërë përpjekje që ta përsërisë rastin dhe në këtë rast vetëm i ka ndruar liderët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Mirë po. Gjykata ndërkombëtare në përballë gjykatës speciale, do thotë një gjykatë e Kosovës dëshiron të rihap një rast të gjykatës ndërkombëtare. Në fakt, viktimat janë të njëjta, edhe vetëm janë rru ish lider të ushtrisë shqiptare të Kosovës, tash janë marrë ish lider të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Megjithatë, këta thirrën në bazës të hierarkisë për këtë kryer viktimave, dhe jo se nuk akuzohen për shkak se këta vetë personalisht kanë mund të vrasin këto viktima. Por të përgjithsisë hierarkisë, po. Mirë po,
Pavarësisht kësaj, unë mendoj që kjo çështje është e gjykuar sa i përket pjesës komandose të ushtrisë lindore të Kosovës, të zoti Haradinaj dhe zoti Limaj, dhe është çështje res judikata, çështje e gjykuar dhe nuk mund të zbatohet për ndonjë lider tjetër të ushtrisë lindore të Kosovës. Është tjetër situatë në rast se arrestohen personat përgjegjës që kanë kryer, që kanë mund të kryejnë këto vrasje në mënyrë individuale, sepse përgjegjësia penale është përgjegjësi individuale, mund të jetë përgjegjësi komandose, që në rastin konkret në ushtrinë qendrore të Kosovës, kjo përgjegjësi nuk mund të veçohet askujt, sepse nuk ka pas mundësi të ketë një strukturë të organizuar dhe një komandim në kushte dhe rrethana që kanë ekzistuar në kohën e luftës në Kosovë, dhe mendoj se kjo është një dëshim i prokurorisë speciale që të hetoj në mënyrë të mirëfillt dhe të zbardhë çështjet për të cilat edhe i kanë ngritur.